Territori i Kosovës për datën 13 maj do të karakterizohet nga mot i ndryshueshëm, me kthjellime dhe vranësira të herëpashershme. Në disa zona kodrinore priten reshje lokale gjatë pasdites, ndërsa pjesa jugore e vendit do të ketë më shumë kthjellime. Temperatura minimale do të zbresë deri në 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 20 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi mesatare prej 4 deri 9 metër për sekondë dhe herë pas here në disa lugina deri në 12 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 7 deri në 19 gradë Celsius. Podujevë, 7 deri në 18 gradë. Skënderaj, 7 deri në 18 gradë Celsius. Pejë, 8 deri në 19 gradë. Prishtinë, 7 deri në 20 gradë Celsius. Gjakovë, 8 deri në 19 gradë. Malishevë, 8 deri në 18 gradë. Gjilan, 7 deri në 19 gradë. Ferizaj, 7 deri në 19 gradë Celsius. Kaçanik, 8 deri në 18 gradë Celsius. Suharekë, 9 deri në 18 gradë. Prizren, 8 deri në 19 gradë Celsius.